Mirëmëngjes, muaj të mbarë të gjithëve. Mirëmëngjes, Kati. Mirëmëngjes e dashur, një maj sot, një muaj të mbarë zemër. Një muaj të mbarë dhe për ju të dashur Anvisa. Ju uroj si gjithmonë një ditë bukur, kalofshi sa më bukur sot ndoshta Anvisat nuk do t'jenë në shtëpi të gjitha, por mund të kenë dalë. Mund të kenë dalë. Ko është e bukur në fakt, edhe një muaj edhe mund të kenë dalë, por gjithsesi ato që na shikojnë dhe na ndjekin në këto momente, unë ju uroj një muaj të mbarë dhe ftoj këtu te këndi ynë i gatimit për treguar recetat që do të përcjellim për ato sot. Nuk është se do të bëjmë ndonjë gjë të madhe, kush ka mundësi dhe do të pjek mish, dikur neve në atë kohë e bënim festën, piqni mish faktikisht, nuk është se bënim piknika. Po, në qytete bëj piknika, do me thënë që kalonin. Ndërsa neve në përfshatra, në përvëndet zona kështu, në shtëpiat e tyre piqnin mish. Dhe mbaj mend atë mishin që e piqnin me patatet në furrë. Dhe me energjik dhjozëm mëndërs. Kështu që është një ide mirë nëse juve keni menduar që të bëni mish të pjekur, bëjeni me patate dhe me dhjozëm, sepse mëndërs në energjik është e njëjta erës që ka një aromë shumë të mirë dhe aromë pranvere. Atëherë ne kalojmë në temën tonë që neve sot do të përgatisim pulë me speca shumë gjyshe, do me thënë të ndryshme, por jo vetëm, do të kemi domate, do të kemi ullinj, do kemi kapari, hudhra, verë të bardhë, kri piper, vaj edhe 2 lugë gjalp. Pra këto janë përbërësit, pra bëhet si një lloj gjellë që mund ta konsumojmë kështu sepse nuk do të ketë shumë lëngje, ose mund ta shoqëroni akoma edhe me një oriz. Këtë e përzitni vetë juve. Edhe kështu është një gjellë shumë e mirë, e cila me një sallatë shoqëruese kaloni vaktin e drekës. Por kur keni situash më shumë pjesëtar të familjes dhe doni, domethënë që këtë gjellë, përveç se gjellës me pulë, edhe me speca, mund të shoqërojnë si thash më përpara edhe me pilaf, me oriz. Do të tregojmë më mbrapa. Gjithashtu mund të bëni edhe një sallatë me domate. Me thënë është koha tani që kanë filluar të jenë më ndryshe ato shije domate, sepse nuk është e njëjta shije siç është edhe në sezon të dimrit, do me thënë kohën e dimrit. Gjithashtu them dhe një ëmbëlsirë me 2 përbërës, që do të thotë çokoladë dhe mollë. Do të tregojmë mënyrën se si bëhet edhe. Kjo është shumë e thjeshtë për të përgatitur. Këtu ka mollët dhe fillojmë me një herë t'i vendos për të zier anila. Pra i kam qyruar mollët, që mos na lënë të na nxjehet, i kam hedhur 2 pika limon unë që mos ashtu, dhe i hedhim ujë në masë. Dhe i vendosim që të na zihen. Dhe mbasi të na janë zier, të na janë zbutur, do t'i bashkojmë me çokoladë dhe do t'i bëjmë si një krem pure dhe bëhet quhet një mus molle kjo, në gjuhën do me thënë më si thua të gusht profesionale, mus me moll ose një krem molle me çokoladë. Interesante. Bëhet shumë e mirë. Dhe si gjithmonë këtu, siç e shikoni, kam mbajtur dhe këto lëkurët e mollës, që ne dikur kur konsumonim mollë, lëkurët nuk i hidhnim, por i bënim kisel. Është një lloj kreme që përdoret dikur shumë kjo, që bëhet me niseshte, sheqer, kanell dhe ara në fund. Është një krem që shumë e kënaqshme edhe për fëmijët, por për të gjithë pjesëtarët e familjes, sidomos për moshat e treta, është një ëmbëlsirë shumë e kënaqshme. Sa mirë, ja, ne do ta rikthejmë sot dhe me siguri shumë nga brezi yt Kati do ta kujtoj, do i ngacmoj këto shija dhe idea. Që me njëherë shija në fakt të rikthen në një moment të caktuar, të rikthen në fëmijëri, të rikthen në rini, të rikthen në ato vite ku është gatuar edhe konsumuar një recetë e caktuar. Tani, ne në të vërtet kemi 1 minutë kohë, sepse na u desh të futeshim pak më vonë në transmetim, por do të kemi kohë mjaftueshëm edhe pas orës 10 për të përfunduar të gjitha recetat, ndaj nuk do ngutemi, a? Nuk do ngutemi, sigurisht, neve do të fillojmë fillimisht me vajin, do të hedhim edhe gjalpin dhe këtu do shtoj një me thënë 3 thelpinj hudhra, 2 sa të doni juve, po do t'i shtojmë kështu të plota, thjesht që të më aromatizojnë mua pjesën e yndyrës që neve përdorëm. Pra kemi hedhur vaj edhe gjalp dhe më mbrapa këtu do të shtojmë racionet e pulës, duke kavërdisur nga të gjitha anët. Pra në fillim merr temperaturë vaj, aromatizohet me pjesën e hudrave që neve kemi hedhur brenda. Dhe me njerë këtu shtojmë edhe racionet e pulës. Dhe kaq do të bëjmë për momentin? Pra do t'i kthejmë nga të dyja kraho, do t'i lëmë të skuqen mirë dhe do presim zonjat, besoj. Edhe zotërin, se? Shumë mirë. Bëhet si thuash një gatim shumë i mirë, shumë i shijshëm, edhe tepër i shëndetshëm. Duke përdorur dhe të gjitha llojet e specave, atë që ju kam thënë nga hera,
të gjitha kanë situash vlerat e tyre ushqimore, sidomos speci kuq ka më tepër vitaminë C dhe është një ushqim shumë i shëndetshëm dhe nuk është se gatuhet veç se kështu, bëhet në mënyra të ndryshme gatimi. Do t'i lëm neve që të na bëhen gati. Ta kaloj këtë pjesën këtu. Tani, besoj nuk kemi më kohë, nëse kemi lexojmë recetat, nëse jo, regjia më informon. Nuk kemi më kohë. Atëherë kur të kthehemi, do t'i lexojmë të gjitha, shtruar, pa ju ngutur, që t'ju lëm kohë edhe t'i mbani shënim dhe të gjitha. Atëherë përveç se lëkurës, edhe këto pjesët e brendshme të mesit të mollës, ne i hedhim brenda në një tenxhere, i hedhim edhe ujë përsëri këtu në mas, dhe më mbrapa pasi këto që të kenë zjerë dhe të kenë zjerë atë lëngun e mirë, e kullojmë dhe përgatisim atë kiselin që unë ju thash më mbrapa, që do të tregojmë në moment kur do të kthehemi. Pa tjetër që po, ne jemi këtu, ju presim ju që të takohemi përsëri për t'i vazhduar të gjitha këto që prezantuam shkurtimisht, por do të marrim kohën e nevojshme kur të kthehemi përsëri në studio. Gatimit, na rikthe në transmetim të drejt për drejt, duke ju thënë një mirë mëngjes tjetër përsëri, sepse me shumë mundësi një pjesë e mirë e shikuesve janë zgjuar më vonë sot, sepse është ditë pushimi për shumë prej jush, kështu që mëngjesi ka qenë pak më i qetë, edhe ndoshta edhe për të gatuar dhe keni marrë pak më mengesë sot. Që është e vërteta, Anila, më kujtua një thënie një mikesh. Faktikisht ajo, ne i themi të gjithë. E kam takuar ke pazari i ri dhe sa më pa më përqafoj. Bëj një përqafim, tha, po pa tjetër, i thash. Katerina më tha, unë nuk kam mundësi, tha, të vërritha, sepse ju bëni dhe shkëputje, tha, dhe s'kam mundësi që të ri ati gjithmonë, tha, televizor, tha, por, tha, se jam pensionist. Edhe lë bashortin më tha mua dhe ri, dhe sa fillon që dilni prapta, hajde se filluar. Ju përshëndes të gjithë faktikisht edhe më shumë dashuri, sepse jemi shumë të mirë, na mbushni zemrat plot dashuri, edhe mua edhe Anilës. Edhe për ty Anila më thon fjalët më të bukura. Faleminderit. Një ëmbëlsi ke aty në ekran dhe i them që vërtet kam një ëmbëlsi dhe mua më jep kënaqësi. Faleminderit. Atëherë i tham gjitha këto dhe fillojmë me një herë sepse lam dhe kohë. Kemi filluar këtu, kemi hedhur vaj edhe pak gjalp, kemi shtuar edhe 2-3 thelpinj hudhër, i lam që të na situash ka vërdisë dhe më vrapa shtuam racionet e pulës, të shikoni se sa mili kemi, kështu duhet bërë faktikisht kur kemi që të bëjmë të lloj gatime, të thekërohen, sepse atëherë nxjerrë atë shijen e mirë, kur neve bëjmë të ka vërdisuar, ndërsa kur i bëjmë për supë nuk ka nevojë, thjesht një rohje të lehtë, një zbutje të lehtë për të aromatizuar. Tani, me njëherë këtu do të shtojmë edhe krip, do të shtojmë edhe piper, do të hedhë këtu, janë këto farzat, me thënë kapari, do më thënë i dina mbisa tani, nuk i kaloj, prandaj dhe të puna e kripës do të bëjmë kujdes, se këto kanë atë shijen e mirë edhe nuk ka nevojë, do më thënë që të shplahen, sepse duam që të nxjerrin atë kripën e tyre, sepse ka një krip të lezetshme, të shishme. Do të hedh këto dhe në moment do t'i shuaj me verë dhe pastaj do shtoj për të hedhur këto të tjerat, sepse dua që të më avulloj alkooli. Dhe u shlirua me një herë, si aroma e verës. Edhe këtu do të kemi një shije shumë të mirë. Kjo i jep, do me thënë, edhe në bashkëpunim, do me thënë, edhe me këto kapari që neve shtuam brenda, e çliron një shije të mirë dhe jep një aromë edhe një shije edhe mishit, po edhe gjithë përbërësve të tjerë që ne do të shtojmë tani tek gatimi jonë. Po. Dhe në një moment... Sa i lëm që të na avulloj alkooli, duhet me pa tjetër, ashtu si që them gjithmonë, duhet me pa tjetër të qëndroj të avulloj alkooli, sepse nëse hedhim neve speca tani këtu direkt, ajo me njerë, do me thënë, do të ule, si tua shkivlimi, dhe do të na lëshoj atë shijen e hidhur që përmban vera, në vend që të na e shijoj, na e hidhëron gjellën. E kam provuar, prandaj ju a them këtë gjë, që dhe juve të bëni kujdes në shtëpiat tuaja, ta lëni të avulloj mirë alkooli dhe pastaj të shtoni përbërësit e tjerë. Shumë mirë. Ndërkohë sa të na ta lëmë, sepse duhet 2-3 minuta për të bërë ajo procedurë, neve kalojmë këtu. Thashë që do të bëjmë edhe një sallatë
një sallatë për ta shiruar dhe kombinuar këtë drekën sot, kam një sallatë që e bëj me domate, me kastravecë, me qepë, me djathë të bardhë, ullinj, dhe ajo që do t'jetë në fund fare do t'jetë rigoni edhe vaj ullirit. Por, asnjëherë nuk do t'a hidhni në këto vaj ullirit. Dhe rigoni hidhet në momentin e fundit, kur e çoni për ta serviruar në tryezën tuaj. Asnjëherë, kështu mund ta përgatisni dhe ta lëni në frigorifer në mënyrën se si neve kemi ndërtuar, por rigonin edhe vajin do ta hedhni në momentin e fundit që e keni për ta serviruar sallatën tuaj. Kështu që kaloj këtu tani unë. Ka ti t'i lexoj recetat unë, se si kemi parë fare për sot. Po, tani që do e specat, sa të më zbuten mua specat, ti do fillosh që t'i lexosh recetat. Okej, në rregull. Atëherë i kemi prezantuar shkurtimisht me fjalë recetat dhe ajo që është e nevojshme të bëjmë gjithmonë gjatë kohës që gatuajmë është që t'i shohim edhe në ekran të renditura recetat bashkë me të gjithë përbërësit që duhen në realizimin e tyre. Pra, dreka jonë kryesore sot është pul me speca dhe ulli. Kati ka bërë të gjitha shpjegimet e nevojshme si nis dhe si do të vazhdoj ky proces gatimi, e ndërkohë në total na duhen këto përbërës 4 racione mish pule, sigurisht kjo varet nga sa persona do të gatuani, nëse jeni më shumë se 4 do shtoni racionet e pulës, 2 thelpinj hudhra, 3 speca, shumë gjërësh do t'ishte më mirë akoma, 3 domate, 10 ullinj, 1 lug kaperi, 1 gotë verë të bardhë, krip edhe piper, oriz basmati për servirje. Do ta përgatisim më vonë edhe orizin, do t'ja u tregojmë pra pilafin. Kemi bërë një sallatë fshati, një sallatë që shijon akoma edhe më shumë tani që jemi në stinën e pranverës dhe kemi perimet më pranë sezonit të tyre, si domate, kastraveca, ullinj, djathë, speca, qep, rigon, vaj ulliri dhe krip. Pra një sallatë që gjithmonë kombinon me çfarëdo lloj gatimi që ju të keni zgjedhur për drekën tuaj sot. Dhe në fund fare këtë drekë të një majt do ta mbyllim me një ëmbëlsirë shumë të thjeshtë, e cila ka vetëm 2 përbërës. Pra janë mollët dhe çokolata. Do të bëjmë një mus molle, se si do të vi kjo ëmbëlsirë kaq e thjeshtë, do ta tregojmë në vazhdim. Ne në pjesën e parë, ajo që kemi bërë është vendosim mollët në një tenxhere të vogël, e ndërkohë në tenxherën tjetër të vendosim lëkurat e mollës edhe atë pjesën e brendshme të saj. Unë do përfitoj edhe pak nga koha që Kati më ka lënë për të përmendur bashkëpunëtorët tanë të përditshëm që na japin ide në gatimet tona, na japin siguri në gjithçka që konsumojmë, na japin shumë shije gjithashtu dhe na sigurojnë gjithashtu një rezultat shumë të mirë në përgatitjet e recetave tona. Po e nis me radhë duke përmendur kompaninë Atlas, Mielin Ola, bashkëpunëtor shumë i gjatë i këndit ton të gatimit, dhe sa herë që përgatisim produkte të ndryshme, brumi dhe ku mielli është fokusi i një recete, ne shkëlqejmë këtu në studio, i shijojmë me shumë dëshirë të gjithë si staf dhe e dim që do të kemi një recetë për të mbajtur mend. Sigurisht që mielli Ola vjen në disa variante, ju i keni parë vazhdimisht gjatë kohës që ne gatuajmë, ku natyrisht mielli për çdo përdorim është ai që mban vendin e parë, meqense gjen terren në të gjitha llojet e recetave që ju mund të përgatisni, por për të ndjerë pak më shumë shef në kuzhinën tuaj, nëse doni një rezultat të recetave që duan një miell thekre apo një miell misri të bardhë apo të verdh, për të bërë një kek të shpejt, janë paketimet më të vogla farinap ku kanë brenda jo vetëm mielin, por aroma të ndryshme për ëmbëlsirat tuaja, gjithashtu edhe pluhurin fryrës ndjes. E të vazhdojmë pak më temi, që nëse thamë do të përgatisim edhe një pilaf të shpejt sot, e sigurisht është orizi ai që bën diferencën për të patur një pjatë pilafit të shkrifët, për të bërë risotto plot shije, për të bërë pjata të tjera me orizin basmati, pse jo që është shumë interesante dhe shumë i shëndetshëm, është orizi gol që vjen me shumë variante në treg nga familja jone madhe Teuta. Do të doja gjithashtu të falenderoja e të përmendja edhe vezën Novital, vezën më të freskët që gjendi në treg, e themi vazhdimisht që është shumë e rëndësishme të konsumohet çdo ditë tek fëmijët, akoma edhe më e rëndësishme është të jetë e shpeshtë veza për të marrë të gjitha vlerat ushqyese që ndodhen në cilësinë maksimale që sjell veza Ovital. Dhe pa diskutim që salçiçet Vudi janë pjesë e përditshme e jone për të nisur ditën, për të përfunduar ditën, për të përgatitur sandoiçe të shpejta për në shkollë, për në punë, për ato midis vakteve, po pse jo edhe
për vakte të tjera që nuk kemi kohë të gatuajmë gjatë, marrim produktet që i kemi gjysmë të gatshme dhe i ruajmë në frigorifer, siç janë edhe salçiçet Vudi. U bën specat. Po, të falenderoj Anila që more kohën dhe bëre këtë informacion, sepse dhe ajo është një informacion shumë i rëndësishëm për anvisat. Dhe këtu neve speca, si që shikoni, na kanë ullur vëllimin, do me thënë janë zbutur dhe jemi në momentin tani që do të shtojmë edhe domatet të freskta, të cilat i kemi të grira në kubik të vegjël. Nuk i bëjmë në rende, thjesht i duam kështu në kubik të vegjël, se duam që të ndihet edhe domatja te gatimi jonë. Atëherë hedhim edhe domatet. Pra është si një lloj fërgese me domate, me mish, me domate dhe speca. Por një pjatë pranvere, ë? Këto janë kombinime domate, speca. Edhe dua të them anvisave që kur shtojmë dhe domaten dhe specin dhe këto nuk ka nevojë të shtojmë as edhe ujë faktikisht. Të bëhet me lëngjet e veta, kështu që atëherë bëhet edhe më e mirë gjella kur ne e përgatisim dhe bëjmë me lëngjet e veta. Ajo është gjella më e shijshme. Plus që në këtë rast kemi shtuar edhe verën, që sa doj që alkooli ka lëngjet të cilat të zihen mishin, edhe perimet. Ujë kanë perimet, kështu që nuk ka nevojë që të shtojmë ujë. Thjesht në fund, nëse duan, mund të shtojmë Ka ti këto mollë duhet i shohim? Një majtanoz të freskët për ta servirur. Na duhen me lëng? Pakës fare lëng. Anila, kështu që mund t'i shmangim. Mendoj se është okej, ti do të shohësh vetë, po unë po i shtojmë pak ujë nga lëkurët pastaj nëse ashtu nuk është problem. Është një zgjidhje që ka, domethënë. Tani është momenti që të shtojmë edhe ullin. Momentin që shtojmë ullin. E lëm, do t'i hedh edhe pakës piperun. Për punë e kripës nuk hedh, se si që e pat, neve në pjesën kemi hedhur, do me thënë edhe ullin përmbajnë krip, edhe kapëri përmbajnë krip, kështu që nuk ka nevoj, pak hodhau në momentin e parë, nuk ka nevoj më për krip. Ajo që ka nevoj më tani është që ta mbulojmë me një kapak dhe ta lëm të qëndrojnë në temperaturë të ullët në mesatare për të mbetur me lëngjet e veta. Hequn këto tani Anila, pastroj duar dhe filloj me recetën e radhës. Do bëjmë ëmbëlsirën tani? Po, mendoj të bëjmë ëmbëlsirën, ose mundet të vëmë pilafin përpara. Tjedi, ne do të kthehemi përsëri edhe pas orës 10, kështu që kohën... Mirë, atëherë bëjmë ëmbëlsirën që është e thjeshtë dhe pastaj kemi kohë. Bëjmë pilafin mbrapa dhe pastaj kiselin. Në rregull, mirë, do t'i bëjmë të gjitha, pak e nga pak, edhe ëmbëlsirën, edhe pilafin, edhe gjellën do presim të na bëhet. Unë me ëmbëlsirën jam shumë kurioze në fakt, meqense kemi përdorur si mollën ashtu edhe lëkurën, se ç'do bëjmë me to, edhe si do t'i realizojmë. Si quhej ajo kati? Kisel. E pas ka dhe emrin e lezetshëm. E ka emrin e lezetshëm, megjithë gjithmonë, do me thënë, këto vinë her pas here kujtimet e mia, atë që thashë, kur kam punuar këtë vëshëja, unë jetoja tek tezja ime Evgjenia Arizi. Edhe gjithmonë, në ato, po thuaj se ajo e kishte zakon faktikisht edhe mollën e konsumonte edhe me bukë. Po, ka shumë që e konsumoj mollën me bukë. Edhe ashtu ma kam mësuar edhe këtë gjë, edhe për punën e kiselit ajo ma kishte vënë shumë, edhe unë e përdorja te fëmijët e mi pastaj. Sepse i qironi mollët, edhe lëkurët i mblidhnim dhe bënim gjithmonë këtë lloj situatë. Shkojnë edhe lëkura ka dhe shumë... Dhe ka vlera dhe me kanellën pastaj që bëhet ajo situatë serviria, dhe me ara shkon jashtëzakonisht shumë. Akoma edhe me cip portokalli shkon. Me të preferuarën tënde. Po, por me kanellë shkon më shumë. Atëherë, çfarë na duhet tani? Kujtojmë shkurt çka kemi bërë, kemi zier mollët, pra? Kemi zier mollët. E rëndësishme është që duhet të kemi një blender në shtëpi, sepse s'kemi se si mund ta bëjmë ndryshe. Mollët janë kështu të ngrohta. Duhet të jenë të ngrohta? Po, duhet të jenë se do shkrijë çokoladata, ndryshe nuk ka se si të shkrijë çokoladata, kështu që duhen të jenë të ziera edhe të ngrohta. Mollë, çokoladë, kanellë, fruta të thata. Pas kemi do i marrë hua këte nga kiseli pak lëng. Pak, s'ka nevoj për më tepër. Sa për ta ndihmuar dhe këtu e rregullojmë pastaj. Grirësin. Tani këtu do të shtojmë edhe
Çokoladën. Çokoladën. Një çokoladë gatimi. Një çokoladë gatimi, akoma mund të përdorin dhe një çokoladë që mund ta blejnë në treg. Ka ato çokoladat me qumësht. Okej, pse është Nuk është problem, po, nuk ka asnjë lloj problemi. Thjesht në tjetë shija e çokoladës, domethënë. Pa grim. Okej, pra kemi moll dhe çokoladë aty brenda që u grin. Ne do ta lëmë dhe ajo do qëndroj dhe do, si thua, mpikset, se ka piktin molla vetë, ka atë vetin, do me thënë si një për të ta them. Të mpikset. E pra mirë. Edhe çokolada do të ngrisë, është çokoladë që shkrin dhe kur. Kështu që mos e bëni të jetë shumë e plot, se pastaj nuk del e mirë. Duhet të jetë kështu. Po, duhet të jetë kështu që kur ajo se është e ngrohtë tani. Kur të ftohet ajo mpikset, është tamam si një krem. E kuptoj. Prandaj duhet të kështu. Ja, i mësuam dhe këto sekretet. Aha. Këto ne sot do t'i servirim kështu. Shumë mirë. Shiko, është e mjaftueshëm se këtu kemi edhe frut, po, edhe çokoladë, po. Në rregull, këto nuk do të i mbajmë këtej. Okej, tani? Tani, mund t'i servirin anvisat me ndonjë frut. Mund t'i servirin me ndonjë, si thua, gjese, borzilokun, elegjikun, këto do me thëmë për të bërë atë kontrastin, për dekor. Varet se çfarë mund të kenë në shtëpitë e tyre. Okej, ne kemi disa luleshtrydhe. Ne ta vëmë këtu që është kjo pjesa e kësaj. Ja bëjmë edhe asaj tjetrës. Shumë bukur. Këto janë receta të thjeshta edhe të shpejta që janë visat mund t'i bëjnë në familjet e tyre. Po, edhe me pak kosta duhet thëmë, se do vetëm pakës çokoladë, ju ka mbetur një kokër moll, edhe gjërë në fund të emisionit ato do mpiksen, do t'a shikojnë dhe anvisat se si do në mpiksen. Pra do bëhen si një puting pak a shumë? Po, puting, një krem. Se e bukur doli? Një krem bëhet. Ngjyra. Edhe thash atë që mund të shtojnë akoma edhe në energjik ose borzilok. Edhe i shkon shumë edhe për ngjyrë dhe për aromë. Dhe del një gjë shumë e bukur dhe shumë të kemi ide, nuk është të thënë nëse s'bën të përzim, të gatuajmë, të pjekim, jo. Shumë thjesht edhe për fëmijës shijon, edhe kanë dhe frutin e freskët aty brenda, si që shmolla. Atere, që të bëjmë tani? 2 minuta kohë kemi. Sa? 2. Si thua, të fillojmë të përgatisim orizin, të kavërdisim orizin? Ha? Këtë ju? Se që ta kavërdisim dhe kur të vinë anvisat pasaj të jemi në momentin që të shtojmë ujin. Edhe ashtu mund të bëjmë, sepse një shkëputje të shkurtër do të kemi pas 2 minutash, pra nuk kemi ndërhyrje të gjata. Mendoj se është fiks koha për të nisur me kavardisin e orisit. Edhe të vendosim dhe ujin, besër të na duhet edhe ujin për orisin. Po, edhe ujin, pa tjetër. Pra do të kemi 2 filxhan oriz neve dhe do të hedhim 4 filxhan uj. Po. Kështu që do të hedhim, do zgjedhim sot të bëjmë basmati, në? Orizi basmati që besoj e njini, tashmë, është shumë i këndshëm dhe unë e them gjithmonë, sepse kur po ta shikoni nuk është ajo kokra fikse e orizit rrumbullak, se më reflekton qesja, po është kokër gjatë, edhe kur gatuhet bëhet akoma dhe më i këndshëm. Zmadhohet edhe më tepër, do me thënë, masa e kokrës, por duhet të them këtë që përveç se të zjerë, mund të kavërdisim lehtë në vaj dhe në gjarp, për t'i thënë në një shkrifërim dhe një aromë tjetër, por zakonisht ky lloj orizi basmat bëhet edhe i zjerë. Pra valojmë ujë dhe hedhim brenda në ujë dhe kemi një oriz të zjerë dhe kjo bëhet zakonisht kur në fakt në përdorimin tonë, për shkakun kur e bëjmë me perime dhe kështu ose shoqërues në për perime të pjekura ose të zjerë, do me thënë është situash një shoqërues shumë i mirë,
por neve sajmë ta kavërdisim pak, ta ngroh pak me gjalpe dhe me vaj, ashtu si që bëjmë në mënyrën tonë tradicionale. Mund të bëjmë këtë orizin bazmat, por mund të bëjmë edhe orizin tjetër që është për të gjitha llojat. E di si them sepse orizin bazmat neve kemi bërë. Edhe hajde ta lëm dhe unë them, le të vim më afër në ndim anvisave dhe të bëjmë këtë tradicionalin, që anvisat e kanë shumë për zëmër këtë lloj orizi dhe duan dhe ndonjëherë thonë që a do na dalin neve ashtu i shkrifët? Ja ta tregojmë këtu në studio për të dalë ashtu i shkrifët se juve i doni në shtëpia tuaja. Do ju tregoj më mbrapa, do pres këtu, thjesht unë do hedhë tek yndyra që kam bërë, vendosur, do të hedhë 2 filxhan oriz, do filloj ta kavërdisë dhe do jem këtu në momentin aty do na gjeni. Po, në këtë moment do na gjeni. Por ne të jemi duke kavërdisur orizin sepse do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Kthehemi pas pak.